Këve për inflet vetë, po të shohësh gjithë naftartë janë 30 zhvinyër, u bëjnë kohet gjatë që ne jemi thjesht në fjallë boshe, pa asim premtim të mbajtur, u të duron të nërmarim të atë ekstrem. Për arsye sepse palët duhet të reagojnë. Duhet të reagojnë një orën parë, sepse nuk janë vetëm 10 naftëtarë në grevurie. Është gjithë qyteti i Ballshit në grevurie. Kjo është zgjidhje ekonomike, duke mos marrë pagat 900 familje këtu në rafineri. Atë që bëhet me bizneset e Ballshit. Ju jeni televizion dhe mund shkoni në çdo biznes, çdo shtëpi të qytetit të Mallakasës, dihet që mos marrja e pagave, mos vënja në eficiencë rafinerisë është një grop për gjithë qytetin. Nuk është vetëm për ne. 10 që jemi këtu në grup. Atë e jemi vendosur të vëmë deri në fund, pasi kemi gjetur protestuar disa muaj lishtë në uzinën e naftës në Ballsh. Kemi protestuar edhe në Tiranë. Atëherë, në të kushte një ufë në grevurje, po sa do të zbatohet në ndimi që morë të sinë sindikat? Kjo është një prim njërzor, pasi në djetë që nuk qëmi më naftar, ta na ka neqë dhe titulli naftar, ne jemi në rrugë për e djetë mosh, as kush nuk jep një zgjidhje ekonomike për ne, statusi që ata miratuan nuk është futur në fuqi i plot, pasi me arsimin për katës, gjitha naftar që janë këtu duhet përfitonin zgjidhjen ekonomike në bazë statusit. Protestat tona ka qenë pa fund për para rafinerisë, për para bashkisë, për para prefekturës dhe në Tiranë. Në Tiranë ne donim një zgjidhje nga në ministës që të nga bëjë qartë si do të ishte e curia dhe vijimësia punës në rafinerinë tonë. Nuk morën përgjigje, nda ju detyrojmë që të futemi në grevurinë. Pra, në vendosë të bëjë në ministës që të bëjë punë, njëse? Ata e kanë zgjidhje ndonë. Në që ose ta kanë vendosë të ne të ndjekë në Shqipëria, unë besoj se kanë gjithë unë gabuar. Ne këtu duhet kemi marrë veprim për të bërë qartë që jo çdo gjë politika lartë e kanë në dorë, edhe ne do ta detyrojmë atë që të marrë një zgjidhje ekonomike. Ne në radhë para në grenë ulisë hyrë për padët e prapambetura edhe vazhdimësia e punës. Ne presim përgjigje në instancat shtetërore. Shteti me ne nuk po jep përgjigje. Ne morëm ekstremin, e fundit me morëm këtë hyrë grevurie. Dhe e shtetis po lëvisë. Ne vim për bugën e Karamanje. Po pse, premtime të që arëmën në nga mbajtër? Premtime dhe nga një janë vetëm shohë. Qa ke kërën jush? Ne kërkojmë pagat e prapambetëva. Që i kemi me gjyht të fitura edhe shtetis po jetë zgjivje. Edhe na janari dhe tej. I thonë 15 muaj që jemi në grevë urije. 15 muaj. Na shtatori, 8-or, 9-or, 10-or, do muaj 2019-ës, plus në janari 8, i thonë 15 muaj ne po vunë për bukën e gojës. Shteti të nuk po rabon. Pandaj ne morëm një vendim, ekstrem. Ne nuk dalim gjallë që te, pa u realizuar kushtet tona. Sa dhe në gjithë? Aktorisht jemi 10 veta në Gregorije. Kim, unë kam qenë edhe në grevën e parë, të vjyra prapë grevën për zbjudirë, edhe këthim brapa me neve nuk kam. O të vdeku të frijojemi të tërë, si që jemi me shokë e një këtu brenda, o të japi rrugë zhjidhe shtetërë. Të vi shteti, ministri e të japi rrugë zhjidhe. Dhe kore e të imar informacion se edhe gratë që punojnë në usinë, dhe të këtë rrugë e vullje, por sot u fëndë për ashtet të ambientit. Ne morëm një vendim si këshillë sindikali. Me gratë nuk do hymë në grevurie, hymë ne vetë burra. Edhe gratë nuk do hymë në grevurie. Të bedi për e tjeve? Po. Ndosha, jemi në momente pandemije, të cila dhe janë që të vështira kushtet. Jemi në kushtet në momente dhe pështë keni rrëtë një salë në prapë? Po të dhe kur jemi qënë? Patriansia është më kejtë nga pandemija. Të vdesi robi, naftari për bukën e gojës është më kapë, s'ka ku dhe dhejme. Është më keqë nga pandemija, pa ngrënësi. Ne nuk tullemi që këte pa u marë zhjidhja. Parëndejmë.